ponies in front of us all. Si, e mirë. Mirë, faleminderit. Ne jemi duke e realizuar këtë emision gjithçka për ty. Po. Faleminderit shumë, jam shumë e privilegjuar, e nderuar. S'kishte si të mungonte. E famshme që po ke kafën. Inshallah. Ja, kështë shkruaj në lek. Inshallah, pëlqen. Ej, para se me pi kafën, a po çem po valzoj? Ne valzojmë rrugë. Jo, gjithka valzojmë, në studio kena me valzoj. Faleminderit që valzove për mrekullinë studion e emisionit di kafe me Lavin. Ishte ekskluzive për ju. Po, gjë e bukur, më duk e bukur, interesante. Po, je përgatit fis për këtë javë? Po, jam përgatit. Edhe si ka shku provat? Shumë bukur. Valzimin këtë javë, si e kje? Si e kam, e kam shumë seksi si valzimin është. E surprizë për publik për shqiptarë, për gjithë që nga ndjekën, në gjithë që nga duan dhe i tua. Po, me këtë dhe valzash këtë javë? A, partner, me kë. Një kam unë është një ideal, pesë, shumë pesë. Pesë? Pesë është. Era, a jam pesë ajo? Hej, jaj, jeshtë shumë i keqë, ama nuk je pesë. Era, pa i keqë je, ama pesë nuk je. Ledve, që mundet me thonë këto momente? Sigurisht që është me mu. Me ty? Me mu. Okej. Lobi mu s'analizo. Nisja edhe valzo, se ajo vojza me ty ati që po këcen, dhe me doj problemi 101. Graziano De Iora. Robert. Unë shoh dansin në fakt një mënyrë se si ne mund të shprehemi edhe do të shprehim vetveten. Është e vështirë të kamuflosh në fakt në dans, sepse është e vështirë sepse dansi është ajo që kemi thënë një mjerë është i vetëmi zhanër artistik i cili shpre atë që ti ndjen nga brënda shpirtin tënë edhe nevojeve tua për të thënë diçka. Dhe unë këtë e shofë shumë më dhimshëm të Arilena, sepse e shofë dhimshëm sepse e shofë një Arilena të pa pjekur, ndoshta si femër, sepse është e re, shere, ka munges eksperiencë, është jashtëzakonisht artificiale, edhe është po thyse e kurdisur. Edhe unë po përpiqem të shikoja ku e ka qelë si Arilena. Atë qelë si natyre lodrave kineze, kërë, kërë, kërë. Berti, në falë të mbaroj, tani është mërë shamë më e mirë për të vëllojtër pasionin. Më falë të mbaroj. Kurse te labi, te labi, në fakt, për kundra zi shofë që më sens, ka më sens, rolin e ka, dhe më thonë, pak më të letë, në fakt, më të mundshëm për, është ma mundshme për Labin të shprehet, edhe është një 5 plus 1 për Labin. Valbona! Këtë 5 plus 1 nuk e kuptova, a një e pashtë që ishin notat. Jap një thjesht për ta stimuluar. A do me thënë, plus 1 ishte Labi, do me thënë, Labi ishte në kërcime i mirë, për Elenën, unë nuk e shofare, është si bebe, është krejtësisht mekanike.
nuk e shoh fare. Bile un po shika me vërtet ku e ka Chelsea-n. Edhe zgjej Chelsea. Po ne se varet se Chelsea Solid është mosha ime 17 vjeç. E rreth 18-tave jam Berti. Po pra po, pra jo, është ajo, është dansi do. Dansi do pathos, dansi do pathos, dansi do të duash të shprehesh si femër. Dansi do pasionin, që si ta them shqip, do dhe dellin që ta thuash atë që ke. Dhe ajo do forcë, feminilitet edhe personalitet. Dhe nuk po të kritikoj Arilena. Thjesht që je vajzë e vogël, unë jam ai që ta kam thënë njëherë nga Gjeniu, isha i bindur që ti je një talent dhe ti je një talent në muzikë. Dhe dua të shoh një Arilen edhe në dans me pathos, pra ato që thot në muzikë, ti përkthej në lëvizje. Robi, po s'ka mund pasion, ti s'ke të ka vdekur. Sigurisht këndvështrim. Megjithatë Berti ndoshta meqenëse ti the që është një kërcim seksi, ndoshta po kërkonte të shikonte këtë gjë, kurse ti e solle sipas Arilenës, mua më erdhi ritmi, më erdhi energjia. Do të thënë ti e shijove kur e kërceve, të paktën kjo është ajo që më përcolle ke mua. Kurse me Labin jam absolutisht e kënaqur sepse dje në prova pata disa merake. Sot Labi e kishte ka përcyer, ishte shumë mirë edhe kërcimi shkoi ashtu siç duhet. Albi. Ndërsa unë mund të them që ti Arilena sot ishe wow te kërcimi yt. Ishte wow. Ai sa mund të them që në pjesën që ekzekutove me Skërcandon, se kam një artistika i Skërcandon, me Gracianon, të në kujdes është e fejuar. Ishe në rol të vërtet. Një kjo, e dyta. Ndërsa Labi, e kërceu, për mua e kërceu si një pastor pa pelerin. Më sakt, e kërceu si djali mirë. Kaq, besë se u kuptuam. E realizova misionin tim. Labi në fakt është akulli pastër dhe e kam lërë në aqe. Që kjo aqen se kuptesh për këthema pak, qka është aqen? Zemra, është solucioni që përdorëm për të lerë ty dhe për të bërë të bartë si bora. Dhe me tonë, me që ato jam la, flokët mu kanë zbardë dhe dhëmë mu kanë zbardë. Dhe me tonë, është detergent, e kuptova. Ty nuk je pis, Labi, jo. Pikët tuaja, lërsimi? 7. Balbona? 9-9, e dikush andej, 9 do javë dhe unë. Mos jemi me pikë të barabarta me Markelën edhe Cekën, 7.3 pikë, po jeni bashkë. Algeta, Valbona kap nota që bie nga qielli dhe jep. Sa bukur është poetike fare. Valbona është botën nga lartë, Berti. Është botën nga lartë. Edhe atje le të qëndrojë në maj, ku i takon. Po, nuk...